po bëhen një muaj e gjysmë që nga përfundimi i zgjedhjeve të fundit, e pak më shumë se 2 javë nga procesi zgjedhor në Lidhjen Demokratike të Kosovës, nga ku ka marrë detyrën e udhëheqjes së partisë më të vjetër në vend. Përgjatë këtij 2 javësh të shkurt po ngjeshur shumë, paralelisht në pjesën e formimit të organeve udhëhese të partisë, me vullnet e dijet plot, me përgjithësi dhe të tërim të qartë, ndaj gjitha të tëmve që në kanë zgjedhur e organeve të partisë, janë përfshirë në procesin diskutues rreth zgjedhjes së presidentit të vendit. Në këtë proces janë përfshirë me vedije, në këtë proces janë përfshirë me qëllimet mira, në këtë proces kam dashur që LDK të ketë zërin e vetë. Në gjithë këtë kohë, kam parë e dëgjuar edhe zëra ansorë që sugjeronin se kjo punë është e LDK-s. Se gjëja fundi që LDK duhet bëjë është të brengoset për zgjedhjen e presidentit. Që LDK, sikurse parti tjera opozitare, duhet qëndroj anash e në indiferencë e përfundimisht të zgjedhë obstrukcionin si mjet vetim politik. Sepse indiferenca e obstrukcionit disi na sjellin një pazar më të mirë. Kam dëgjuar zëra që gjithë politikën e shohin si llogaritje e sapësh, se kush dëmtohet më rënd e kush më lehtë, kush fajsohet më shumë e kush më pak, se kush tregton më mirë e kush nxjerr një copë po shteti më natë. Këtë frymë s'mund ta pranoj. Ikja nga përgjegjësia është zgjidhja më e lehtë për secilin politik. As unë e as kolegët e mi në LDK e as vetë si jemi për të marrë vendime të leta. Politikë jemi për të dhënë zgjidhje, edhe kur ato duken të vështirë, kur ato duken të parreqme. Është kulturë, është frymë tradicionale e Lidhjes Demokratike të Kosovës në sjellje e tillë. Me forcën politike që kemi momentalisht, me 12.6%, kam pasur dy mundësi. Një, të zgjedh obstruksionin, pra të mos marr pjesë bashkë me kolegët e mi, dhe kështu të pengojmë shumicën të marrë vendim, ose të jemi pjesë e zhvillimeve duke respektuar nevojën e qytetarëve për stabilitet politik, e duke respektuar nevojën kushtetuese, pavarësisht rezultate që ka frymë si. Kemi zgjedhur të dytë. Kemi bërë kështu sepse këtë rrugë të konstruktivitetin bi institucione lidhë të ndjekur për herë. Dhe këtë rrugë kam zgjedhur unë dhe kolegët e mi bashkarisht të ndjekim. Kam refuzuar kalkulimet kurzuese si mjet politik sepse të njëjtat forcojnë gjendjen e tanishme të krizës dhe këtë qëllim LDK në kursin e ri nuk e ka. Kush se kupton këtë, se ka kuptuar as rrugën që po ndjekim tani. Dhe për dhënë zgjidhje, mundësi e stabilitet deri më tani kam bajtur 3 takime diskutuese. Në takimin e parë, si pas ftesës, kam diskutuar me zonin Osmani dhe zotin Kurti, në 2 takimet vijuse, si pas kërkesës sime, kam diskutuar vetëm me pretendentën për presidente. S'kam negociuar me zotin Kurti, sepse në thelbs kemi qëfar të trektojmë në mes vete. Jemi në opozit, ata në opozit, dhe këtë relacion do të ta mbajnë. Në takimet me zonin Osmani, kemi diskutuar në detaj mbi çështje që na preokupojnë gjithëve një trajtësisht. Kemi diskutuar mbi dialogun, kemi diskutuar mbi shtetësinë e Kosovës, kemi diskutuar për rendin tonë kushtetus dhe garancit që i njëti të ruhet me fanatizëm pavarësisht forcave e numrave politik që partit i ka në vend. Kemi diskutuar për relacionet me miqtë tonë ndërkombëtar, malatët ushtarak e me rrjedhën e proceseve integruese të vendit tonë. Kemi diskutuar për pavarësinë e gjyqësorit, për depolitizimin e sigurisë, për ruajtjen e shtyllave kryesore të shtetit tonë të ri. Mbi gjitha, kemi diskutuar për pozitën apolitike, apartijake të zonës Osmani si presidente. Ndonjë se të vetë dishëm që kushtetuta Kosovës jep kornisë të përgjegjësive e detyrimeve të presidentit, detyra e tillë plotësohet e merë kuptim nga ushtruesi i saj. Është njeriu që e bën presidenti letra qoftë ajo një letër ka që vleshme si kushtetuta e Kosovës. Sepse shkuar anë akësuar ndryshe. Këto biseta va ka prezentuar në vazhdimësi organeve të partisë.
Dje një të tillë u kanë prezantuar aktorëve të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas një diskutimi të hapur, shterës në argumente e gjithë përfshirës, gjithë bashkarisht kemi marrë vendim që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të bëj obstruksione në zgjedhjen e presidentit të vendit. Që LDK, si gjithëherë, do të shtrojë detyrimin e saj kushtetus e të marrë pjesë në votim për presidentin e vendit, pa parajgjikuar votimin e deputetëve të kuvendit të Kosovës. Ky pra është vendim i kryesisë i votuar me shumicë absolute të antarëve të saj. Këtë vendim o kam komunikuar sot deputetëve të LDK-s, pres që se cili deputet të respektoj vullnetin kolektiv të shumicës, që se cili deputet mos pengoj kursin e rritë e LDK-s, drejt rikthimit ton original. Pres nga se cili deputet të silen si institucionalist dhe të kapërcin veten dhe çfarë do hidrimi që mund të kenë. Vendimi kryesisë së LDK-s dhe imi si kryetari saj, synon që kështë proces normal parlamentar, ku vetëm me votë dhe cili vendim me interes nasional përfshirë për president. Ta përfaqësojmë vullnetin qytetar, çdo hap për të penguar këtë vullnet është vetëm se kundërshti ndaj njerëzve tonë, ndaj qytetarëve të këtij vendi. Kryesisë së LDK-s determinon edhe fatin ton politik të vendit për një periudhë 5 vjeçare. Në këtë fat, rol të veçantë ka vetë presidenti si fikus, si zë i pavarur, si figura partijake. Ne presim që presidenti jashëm i vendit, kushdo që zgjidhet, të shtrojë këtë detyrim përgjegjësi të plotë, që të jetë presidenti i gjithëve, që të jetë bashkuesi i ëndarës, që të jetë garantuesi i kushtetutës e jo keqpërdorues i saj. Që të jetë një mend president e jo i nështruar i një pushteti. Këtë gjë do ta kujdesarojmë bashkërisht të gjithë. Ne aktorët politik, media e shoqëria civile. Në fund u drejtohem edhe votuesve të LDK-s, të 110.000 qytetarëve që kujdestaruan mbështetjen për ne në orën tonë më të vështirë. Rikthimi ynë është domosdoshmëri. Njëkohësisht është i pashmangshëm, por ky rikthim kërkon durim. Kërkon vendime politike të guximshme e jo të inatit. Mbi të gjitha rikthimi ynë kërkon unitet. Këtë unitet e nkërkoj sot nga seria LDK-s për gjithë antarëve e mbështetësve të Kosovë. Gjendja tanishme së nëmbon të knashur as njërin. Jemi në rekordet më të ulta historike. Tumbësh është një gjë, është pjesë në cikli normal politik, që se cilja parti politike ka lënë. Por të insistosh në humbje dhe mjetë që së sëllën humbjen është e pafashme. Ideja jonë politike e cotë kër ne i shtojmë radhët tona, kër ne afrojmë rrëdhë vetës më shumë se ne. Bylla jonë vetë vete kryon stagnim, e kjo mbylle si që shdëshmuar dhe remetani ka qenë me pasoja të rënda politike. Që kryetari LDK-s, bashkë me bashkëpunëtor, nuk mund të lejoj të vazhdoj një ide e tjilë. Ka marrë detyrën për ndërtuar një rrëktim të ri, duke i bashkuar forcat tona e duke i shtuar radhët tona me mbështetës e votues të vjetër e të rinë, qytetarë të vendi. Prandaj, do t'jem bartës i kësaj barre dhe s'do t'lejoj asgjë për asgjë të pengoj rikthimin e LDK-s në vendin e saj. Regjinal, ju faleminderit.